Naser Afuna, një artist i madh, duhet bëhet rob i një zhanri, apo si i tillë ai mund të luaj çfarë të dojë dhe kur të dojë? Unë menoj se jo ma i mirë në dramë edhe tragjedi, që ma kanë thonë edhe profesorat, se sa në komedi, po në fakt jam njerë për njerë të lujtë komedi në këtë zhanrë, sepse rrethonat e tilla dhe bujnë, sepse senet imponohen, po s'do me thonë se na shkollën që e kemi kry, do me thonë fakultetin e arteve, i kemi mësu zhanret, stilet, sistemet e ndryshme të aktrimit, shkollave ndryshme të botës, do me thonë sa i përket shkollimit, na nuk kemi mrapa, as me Lee Strasbergun e New Yorkut. Pa marrë parasysh që suksesi me neve, me ata dallon, po si shkollë jemi të fort. Për shembull, muj me marrë Arta Dobroshin, që e kom pas në klasë, pastaj Imer Kutllovcin, që është tash në Francë të lujt, Valentina Dobovcin në Vjenë, Nikola Blaka, po kupton, edhe unë e këtu. Keni lu edhe ju këtu. O, hales ju kanë po. Jo, po na shohin, po dhe që është si përgjumshëm të flejt. Si përgjumshëm për ju shohin, na me njënin sy. Ju keni lujtë dhe keni realizu shumë role, pa urna, urna. Kështë të thonë që shumë ma vështirë është për shembull me bo karrierë, që apo di për shembull për marrë në Ferizaj se sa në Prishtinë, ose shumë ma vështirë është në Prishtinë se sa në Berlin apo në Paris, shumë ma vështirë në Paris se në Hollywood. Sa të jenë mundësit më të mëdha, njerëz më të hapur. Sigurisht, shansi më i madh gjithë. Po, këtu vetë Zotit një mos që shumë kanë imu mu se për ndryshe. Mos vet. Keni lujt, keni realizu shumë role dhe unë prandaj e përmena transformimin tuaj. Ato rolet edhe shkojnë e vinë, po juve jeni identifikuar më shumë me rolin e Meles. Më herët të Ganiut, pastaj të Meles. A ju të Meles në kafeneja jonë. Ju pengon kjo? Nuk më pengon si ju mësu. Publiku të na do me thonë, po foli për audiencën e gjera, të lutna. Ju lutem. Publiku të na jem në momentin që ndërprehet, shuhet. E unë e di me personazhin e tre gjermanëve trash Ganis në rruga, lun kafene Melia, ja nisa me lujt, njëjtën kohë në lagje 3, personazhin e Shefkiza, si të kryhet përfundon me ty. Është ky profesioni jem për dallim prej këngëtarëve, rolet i hupin me njëherë. Veç nëse identifikohesh me një rol, a din të njëjtën është diçka tjetër. A në momentin që din mi ndru rolet, në momentin që shuhet ai program ose ai serial, apo ai me njëherë hup me gjithë vdes. Punë tona për dallim prej këngëtarëve ose arte tjerë, edhe në teatr, me vdekjen e shfaqjes vdes, ajo shfaqje vdes, nuk përmendet kur, a din? Puna jonë diqysh si vdes është pak e dhimbshme. Po vjen një rilindje e re, një rol tjetër, një artist i mirë. Do të rrit atë rol pej, a din si fëmin që e rrit. Prap, të më menon që e bone mirë, vjen roli tjetër apet pej fillimit. Shkoni, ka bo 18 vjetë, dohet, e boni tjetër. Që është, të kështë është të rrit roli. A rroga njëjtë. Megjithatë, njerëzit ankohen, ankohen për probleme të ndryshme. Qeveria e Kosovës që në fillim të krijimit të saj pat krijuar një zyre të ankesave. Artistët tanë të humorit, kushtimisht edhe studentët tuaj do të na sjellin momente nga ai vend për problemet e njerëzve. Zyra e ankesave në Qeverinë e Kosovës. Qa ka bëhet more në këtë zyra, a s'punon kërkush këtu, a? Prit se në banjo jam. A në shoja ujin, ma se jenë banjo, hej! O zë, çfarë qeverie kena, kuku? Prit se erdha. E më falë, qa ke të bo në banjo, të lutna? Qysh për një ma për të me tregu qa kështë të bo në banjo? Po dhe qa ke të bo, apo më një që po të veti? Me nërë me thonë kështë u ly. Që anë mendova që ke të shpërla pare, se ju në qeveri kini pare, boll. E, Ksina, a bon me ta boj pyetje të lutna më falë? Po, veç urna për qata jena. Ma se ke në banjo, prona, a bon me më kallzu qa është që kjo sene që shto? Jo, s'pe di, qysh, a bon edhe njëherë? A po më sheh që po baj mas pari? Që kjo sene që shto, qa do më thonë zemër? Jo, nuk jam ka e di. Po po shije që je bjondin, je naive, të lutna. Që e zemër që të kallzoj une, që kjo sene do më thonë, e nëshon ujin e nxehtë edhe të ftoftën edhe këqyr au vok të mën zemër. Ti po ke fenomen. Ti koke fenomen. Lutem, a po më tregon për çka keni ardhë dhe si quheni? Ane dhe mos u bë nervoz. Unë herë mas pari jam Armendi. S'të prezentova. Edhe unë kam marrë këtu për një farë ankese të lutna mas pari du me Hajde bo. shyqyr, hajde E, shyqyr. a din që është problemi jam? Hajde, veç urdhno. Problemi jam është që unë jam bash has prishtinali, jam bash kasabali, kështu Turqeli, i Prishtinës. Po shihesh, po shihesh. Edhe ankesa jeme ma para mo është që Prishtina api mas lufte. Mhm. U mush me katunar krejt zemër. Ja, ja, është e vërtet, po deri në qatë masë sa je ka ekzagjeron ju. Po është zotin. Pasha zotin. Ti mas pari ku ke katunare edhe ti prona. Që që? Po çuta. Pa ty Qëra, jo që u mush me katunar zemër, po edhe një vjeti kimi pa katunar zemër tu i kullot lop ka Hotel Grandin. Fal. Pa ty ti. E, më fal ti Zoragji, më fal Prishtinali, që janë të ta zonë rrugën këta katunar ty? Qysh më rës ta zojnë rrugën? Po te a din more përpara që ku meda këto përpara, se edhe kjo katunare e Deçanit është. A po, a? S'ka lidhje med, mos u prek, lutna. S'ka lidhje. Përpara Prishtina ka pas lezet, edhe Meda ka thonë, ka pas përpara Prishtina lezet, se krejt jena konë qytetar zemër has, jena konë krejt mëhallalite, njeshim njëni tjetrin, edhe krejt Prishtina more ka pas veç 5 solitera në ulpian. Tash çdo mahall katunar kanë maru solitera zemër ka 5 metra solitere, është të hap. E më fal ti zemër, që janë të ta zonë rrugën soliterat? Qysh më ta zonë rrugën? Po zemër, ti nuk pe din tash a je në Skenderaj, a je në Prishtinë zemër, vjen ai i Deçanit, ta lën xhipin përpara shtëpie, edhe s'mundesh me dal me shku në punë me mëngjes, oj katunarke. Ti koke fenomen. O t'lutna prana. Çfarë ti ke? Ua, kushtëri! O, hajde, hajde! Felix, hajde, bëra, hej! O, hajde, hajde, mirë se Merhaba, erdhe. kuf. Merhaba. Më falni se kokë na hi të grotë. Jo, jo. Jo, jo, a muj me tim... Jo, jo, s'ka lidhje. Urna, Ku i keni burrat? qysh po mendon burrat? Më falni se nuk flas me gra. O ti ka dalë o zemër prit jara, më fal, a bën me ndërhy une? Çka? O zot, çfarë mishi qa pasa. A bën, a bën me ti prek mishi që të lutna? O zot, çfarë. E kësi zemër, më fal. Këto nuk është katon zemër, këto është Prishtina, burrat edhe gratë rrina bashkë zemër. Jeni vetë dhe. Lunja, Sherli, Lunja, po ku keni pa more burra gra bashkë këtu? Qështu është në qytet? Po, Të na, po kam kushërini. Më fal, e, a kisha mujt naj sen me të nimu? Çka po të më nimu? Vallaj, ti ardhë të tonet, është çka dush. Fol shlirë. A kam kushërini këtu? Kush është kushërini, më fal hoxhë? Ua, kam një kushëri të punu këtë veri këtu, e thash shkoj t'i prej dhe dru n'Gërmiq atje, edhe thash nolna për se ma ka pru poshtë letër le të ma lexon. She. Vallaj po. E, qysh e ka emrin ai kushërini? Kushëri. Edhe një herë, o, qysh e pat emrin ai? O, kush e ka? Krejt kush e thirrën pi qefit. Ja, mu që di, qysh t'ja dim vlla kushërinit emrin? Më fal, më fal që po ndërhyj këtu. Jo, Fal, por a bën? nëse ti po Lutna, ndërhyn gjithë. Se ka mundësi. Mas pari këta që kanë marrë pushtetin në dorë katunar pi mas lufte zemër. Po. Këta këtë titullin kush kanë me bo titull akademik zemër. Fal. Po. Çka bëhet? Që që, qysh? Seriozisht. Pse e kishe? Jo, që, tash, a bën me ta spjegu? I Po, kryen veç urdhno. 4 vjet fakultet, i kryen 2 vjet master në Austri zemër, edhe i kryen edhe 2 vjet tjera edhe bëhesh taman kush zemër. Sa Që- ka bë çka kë një punohesh, një çka një ka pa ndodhur. djala çikë shkejt. Qa ki more mos u prek? Çfarë na ju? Hoxhë, Ha. e, sa vjet i ka ai kusha? Është një 4 vjet mas meje. E... E ti, sa vjet i ki, hoxhë? Po unë 4 vjet para ti, s'ka ma shumë. O, katunar, ti a s'pe din sa vjet i ki për në mea? Po ku me mojt mend për vjet po lujmë vlla, fuk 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 fuk. Ane, nese, me okej. Tuta, ata prekim i shiqin edhe herë. A bën me ta ballë një pyetje? Mm. Mas e këtej ku ke katunar sa ajo qytetarja se diti. Çka do më thonë që ky sen të lutna? Ikve. O të lutna, Po, po po. zotin, po zotin, e, çka do më thonë që ky sen është kështu? Ku na vë pja bati ngë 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 O, ti, o, ka dalë bre zama, ka dalë Ajvan. mos e Hoxhë, Ka dalë, hoxhë, mos e gote. hoxhë, veç O, qetëso. ka dalë, a dim çka do më thonë? O zama. Lutna. A po më jek çfarë po O, o jarush. Se pa presa ki. O, na jem të lutna, na jem po zotin, na jem të lutna. Hoxhë, hoxhë, Mos hoxhë! e prek vetëm. Ik vetëm mos e prek. Ka dalë më re? Ik vetëm mos ma vit. Ka dalë, prete. Ka na prek ik ik ik. Na ka vetëm. Ka dalë, t'lutna, por zote. Na keni flliq, Kosovën na keni flliq. Prit more. Na keni pru të një farë smuje. Na keni pru side, na keni pru Facebookin, na keni pru BMW-n. Ka dalë more. O, Krisa. Ka dalë more herë. Hik pes për të dhau. Ka dalë herë, ka dalë. O, qo, që, co. O, prit more. Oq, oq, Po vetëm. oq. O, zot, qa ka të marrë. Magare. Më fal, ti zotni se dhuni që tash e kom vaktin e pauzës. Vakti pauzës? Po, Seriozisht e me ankesë teme që po bota, apo dhe katunarin zemër krejt Prishtina që shto mush. ty inshallah zotit shë. Atë ankesën tone, Po? e merr, e shkru n'okëll, edhe e kthen kadilli. Zotit një mu. Hajt. S'po ma një për asë më dashtë me ditë edhe dalë për krejt për jashta. Hajt për zotin.